Është koha për të realizuar bashkë edhe rubrikën Mjeku në studio. Ju përmenda edhe pak më herët se sot për temë bisede kemi përzgjedhur që të flasim për tumoret e zorës së trashë. Me neve në studio është doktor Ilir Kurtishi, onkolog. Doktor, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes, mirë se gjej. Momentin kur ju paralajmërova se do t'ju kemi në studio, unë pak fola për simptomat të cilat mund të manifestohet kjo sëmundje, mirë po në lutjet e tepërt që më detajisht na spjegoni se çfarë janë tumoret e zorës së trashë. Atëherë, tumoret e zorës së trashë janë ndër patologjitë më të shpeshta të tumoreve në trupin e njeriut, do të menjëherë pas tumoreve të gjirit të femrat dhe tumoreve të mushkrive, e nxjerrin grupin e 2-3 të patologjive që lajmërohen, janë frekuenca atyre, do të numri tyre incidenca kohëve të fundit është në rritje, sikurse është në rritje edhe numri i rasteve të reja në përgjithësi me tumore. Dhe këto tumore, nëse zbulohen me kohë, nëse zbulohen më herët, ka një prognozë shumë të mirë, një trajtim shumë adekuat, edhe një jetëgjatësi për pacientin shumë të madhe. Për këtë arsye, rekomandohet që pacientët, do të personat, individët, njerëzit, do të me kohë, me një moshë caktuar të bëjnë analiza rutinë, e sidomos ata të cilët kanë edhe predispozita gjenetike, mirë që këto sëmundje të gjejmë sa më herët dhe të kemi një trajtim sa më të mirë. Sa i përket simptomeve të tumoreve të zorës së trashë, ato manifestohen në forma ndryshme, në fillim janë pa shenja, edhe pa simptome, janë të fshehtë, dhe mund të zbulohen rastësisht nëse bën ndonjë kontroll rutinë për ndonjë problem tjetër që pacienti shkon te mjeku dhe pastaj e zbulon. Ne i trajtojmë, do të merremi me trajtimin e tyre, do të momentin kur ata diagnostifikohen dhe kur ata do të kanë diagnozën e saktë se çfarë është me ta dhe pastaj në mënyrë multidisciplinare së bashku me ekipe tjera, me kirurg dhe krejt vendoset plani dhe mënyra trajtimit. Doktor, do të ndalish edhe pak të simptomet. Mund të na spjegoni më saktësisht ato simptomat të cilat janë të vrevshme në stadiet e para të kësaj sëmundje? Thash më herët, stadiet e para është shumë vështirë të vrehet, vetëm vrehet nëse bëhet ndonjë screening ose ndonjë analizë rutinë për ndonjë problem tjetër. Por stadiet kur këto tumore japin problem, do të simptomet kur vrehen, kur tumore veç rritet pak më tepër, atëherë mundet me pas një diskomfort në bark, mund të pas frymje të barkut, me pas ndryshim të shprehjes së zorëve, herë me pas konstipacion, herë me pas barkqitje, dhe pastaj ndonjë analizë rutine jashtëqitjes me vrejtë që ka gjak në jashtëqitje, ose edhe kur ka gjak të freskt në zorën e trashë, e cila jo detyrimisht do të thotë që ka tumor, do zakonisht janë hemoroidet, dhe pastaj ato duhet të vlerësohen, të bën ekzaminime shtesë, në mënyrë që këto sëmundje të zbulohen. Shej tjetër që mundet me pas, rastet caktuar, mundet me qenë edhe humbja jo arsyeshme e peshës, një kohë të shkurt, me fillu me ra personin peshë, duke u atribuar dhe do të problemeve tjera do të me barkqitje, ndoshta konstipacion, problem në tretje të ushqimit e kështu me radhë. Okej. Ti informoj shikuesit edhe njerë për temën që ne sot kemi planifikuar që diskutojmë këtu në kuadrë të rubrikës Mjeku në studio, po flasim për tumoret e zorës së trashë. Me neve në studio është doktor Ilir Kurtishi, onkolog. Nga ky moment edhe ju mund parashtroni pyetjet e juaja në lidhje me temën që ne sot po flasim. Njëkohësisht ju informoj se këtë emision jeni duke ndjekur edhe live përmes faqes sonë zyrtare në Facebook, programi Mëngjesit për ditën mbarë. Siç duket e kemi telefonuesin e parë, kështu që ne do t'i inkuadrojmë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Pozojmë, po ju dëgjojmë? Mirëmëngjesi. Po, vetëm urdhroni ju lutem. Para 5 vite gjysmë jam operu për zorës trashë. U konë stadi parë. Ma ka shkurtu aty zorën, tash jo mirë, nuk kam problem. Deshta ta pës mjekun, sa ka gjasa të përsëritet ta pës kjo smundje. Tash jo mirë për momentin. Do me thonë para 5 vite gjysmë. Atëherë, sa më shumë që shkon koha që pacienti është pa simptome dhe pa shenja, mundësia që faqe smundjes është më vogël. Nëse me kam ri 5 vite me mjekim adekuat, atëherë gjasat që me mri një kohë gjatë dhe mund të themi se është një prej mbjetumve për kësaj smundje. Që dita ditës Kosovë dhe numri këtyre rasteve do të që mbjetojnë dhe e kalojnë këtë problematik, ne themi që ndrohet në problem kronik,
dhe jetojnë me vitet tana, rritet. Edhe pse ka pak ky numër i qytetarëve të Kosovës, cilët vujnë nga sëmundjet maline dhe cilët janë gjallë, janë mirë, dita ditës po rritet. Edhe pse është shqetësuese, është sëmundje problematike në gjithë botën, sidomos kur gjendet vonë ose kur nuk ke mundësi ashtu që duhet me i zbatu disa regula, për sëmundja do të kanceroze sot në botë janë vrasësi numër 2. Do të së bashku paralelisht me sëmundjet e sistemit kardiovaskular. Edhe pa marrë parasysh format e reja të mjekimit, investimet e shumta që bëhen në këtë lëmi, sukseset nuk mungojnë, janë duke u rritur, mi po edhe normalisht ka probleme do të me... Okej. Doktor, si çdo tumor tjetër edhe ky lloj tumori zhvillohet në stadie të ndryshme. A mund t'i flasim ato dhe të na informojmë? Po, ne tumoret e zorës trash, sikurse tumoret përgjithësi, stadifikojmë me disa sisteme, një për tyre që përdorim në mas shpesh në rutinë është sistemi TNM, dhe masim do të matet në operacion sa është madhësia tumorit, sa ka invadu tumori shtresën e zorës, për shembull se zora ka 4 shtresa, sa ka përfshi tumori nyjet limfatike për rreth kur operohet, ose nëse mundemi me imazheri të shohim se kjo sëmundje a ka dalë dikun tjetër jashtë zorës së trash. E zakonisht kjo sëmundje atakon do të mas shqipeshti me qenë se dhe rruga dhe qarkullimi i gjakut edhe sistemi limfatik, atëre organin e parë që sulmon është mëlqia, pastaj shumë shpesh shkon në përreshna, në mushkri dhe në tru. Neve nga ka rastis shpesh praktikën e përdishme që ne do të nuk është numri i vogël i atyre raste kur e gjejmë këtë sëmundje në stad 4. Stadi 4 është do të kur sëmundja ka dalë ka metastazu. Për shembull ka shku te mjeku një pacient për probleme në tru, ose për probleme që s'ka pa, do të ka fillu mos me pa dhe bas ekzaminimeve të ndryshme ka arë se ka diçka në tru dhe ajo që është bën tru, pastaj është bën një farë intervenimin tru me qëllim të mos është diçka primare dhe është zhvelu që ajo ka rreth për zorës trash. A realisht ai simptome e zorës trash ka pas, do të ka pas konstipacion, gjakderdhje dhe vazhdu mjekimi pastaj standard që shbot në gjithë botën. Okej. Para se të flasim për mënyrën e si vendose diagnozat e këtoj sëmundje dhe cilat janë ekzaminimet që duhen kryer në përstade varësisht si zhvillohen tumorët, ne do t'inkuadrojmë edhe telefonuesit e radhës që i kemi tash duke pritur në linë. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Alo, na dëgjoni? Po? Vanë një pyetje për doktoren. Vetëm urdhroni. E kam nanën që një vit e gjys, ja kanë zbulue sëmundjen, do me onë në zorë trashi këparë, edhe i ka 73 vite. E kjo ankon edhe për diabetit, për tensionit, e ka shumë gjendjen kritike se ka probleme jashtitje. Edhe na kanë thonë që me operue, mirë po ne po kemë frikë që për diabetit nuk i mbyllet bara. Një këshillë për doktorin. Besoj se e kemi qartë, doktor. Pyetjem, falenderit shumë, mund të dëgjoni përgjigjen që tani do të na jap doktori? Atëherë, sa i përket diabetit, sëmundjet maline shoqërore edhe do të ka personat që kanë sëmundje shoqëruese, qofshin ato kardiovaskulare, qofshin sisteme të tjera. Aty ekipa do të vendos kirurgus bashku me anesteziologun dhe tjetë se çfarë është më mirë dhe a mund të realizohet ai operacionet, sa mbyllet apo nuk mbyllet vara. Ne kemë shumë pacientë që kanë diabet dhe ka nevojë me bo intervenime kirurgjike dhe intervenimi kirurgjik nëse është stat çfarë duhet mbas pyetjes, atëherë nëse i kanë rekomanduar të bëj operacion, është më mirë sepse sëmundja progredon edhe pastaj të lajmërohet në klinikën e onkologjisë nëse diagnostikohet që është tumor dhe të vazhdojë mjekimin si duhet. Pra, duhet të ndëgjoj mendimin edhe propozimet që i bëhet nga kirurgu. Edhe një të në kohë, merret mendimi edhe i endokrinologut, thash mirë ekipor edhe vendoset për me intervenu ose jo. Pra nuk ka ndonjë arsye nëse vun për sëmundjes së sheqerit për mos me intervenu në rastet kur duhet me intervenu. Okej. Në qoftë se kemi dikën tjetër do t'inkuadrojmë. Alo? Alo, mirëmëngjesi?
Derisa të telefonuesi tjetër, ne pak më herët doktor ju bëra pyetjen se si vendoset diagnoza e sëmundjes dhe cilat janë ekzaminimet që të cilat bëhen. Po, na e thamë do të për stadin e sëmundjes, stadi i parë është kur është në zorë, do të në shtesën e parë të zorës, stadi i dytë pak avanson, shkon nga shtesa muskulare, stadi i tetë sëmundja del rreth një limfatike dhe fundit ishte katërshi. Gjitha këto stade kanë do të mënyrat se si ato diagnostikohen. I thash më e lehta dhe më mira është që të bëhet screening dhe sëmundja të gjendet në stadin e parë. Kur edhe me një intervenim kirurgjik, do të thotë ne i pështojmë jetën pacientit. Përndryshe, ekzaminimet shtesë që bëhen do të janë ekzaminime laboratorike, biokimike, ekzaminime imazherike dhe fundit e cila e vendos diagnozën e fundit është biopsia. Pra ekzaminimet laboratorike rutin janë ekzaminimet e gjakut, enzimet e ndryshme të mëlçisë, parametra ndryshëm biokimik që kemi në trupin tonë, ekzaminimet imazherike duke fillu nga një ultrazo, pastaj vazhdohet me CT, me rezonancë ose më avancuar me PET dhe metoda tjerë do të endoskopike ku për zorën e trash është do të metode e artë, të bëhet një rektoskopi, nëse është tumori i poshtë ose kolonoskopi, do të edhe nëse ka nevojë dhe të hihet me kamerë brenda të shifet se çfarë problemi ka, pse po ndodh ajo, pse ka barkëqitje, pse ka obstipacion dhe në të njëjtën kohë me metodë endoskopike nëse vret ndonjë polip, mund të bëhet edhe intervenim me njëhershëm të largohet ai polip dhe ose të vendoset nëse janë më shumë të bëhet me kirurgji minimalisht invazive, me laparaskopi ose nëse është veç e avancuar atëherë kirurgat vendosin se çfarë forme trajtimi dhe çfarë forme të operacionit bëjnë. Okej. Derisa do të flasim edhe për kohëzgjatjen e trajtimit, ne do të inkuadrojmë një tjetër telefonues që kemi në këto momente në linjë. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Mirëmëngjesi. Po zonjë, po ju dëgjojmë dhe po presim edhe pyetjen tuaj. Deshta me pyet mjekun, unë para 30 viteve kam pas lindjen e parë, e prej mas lindjes kam pas probleme me kapslak. Mirë po tash kohëve të fundit, ka një 2-3 muaj që kur kam kapslak, kam gjakderje prej zorës trash. Çka mundet më kanë, më tregu mjeku? Atë duhet lajmërohet me njerë të mjeku specialisti zorëve, do të një internist, gastroenterolog ose një kirurg abdominal, dhe të shqivet se ajo gjakderdhje pse po vjen. Zakonisht më shpesh janë hemoroidet, cilët japin ato probleme, po nëse thash më herët bëhet një kolonoskopi, shifet saktë është hemoroid apo ka mbas atyre fshehet diçka tjetër. Pra duhet lajmërohet mjeku dhe do të bëj ekzaminimet të shtesë të duhura për me diagnostikuar. E kemi dikën tjetër? Alo? Alo? Apo dëgjoni? Po ju dëgjojmë? Kam një pyetje për mjekun. Po? Për hemoroidet. Cila është pyetja më saktësisht? Alo? Ne po dëgjojmë shumë mirë. Cila është pyetja, po them? Aha. Okej. Është për zorën e trash, që 30 vjet jam me zorë trash, e kam kthejë pak për jashtë. A moment do të ka problema vonë? Atëherë, po përgjithësi, ne merremi do të me sëmundjet kanceroze. Për problemet që janë do të me hemoroide, gjithçysh duhet lajmërohen te mjek adekuate. Qoftë kirurg abdominal, qoftë internist, dhe të bëjnë ekzaminime shtesë me kështu se pse po vjen ajo. Po. E di se ka shumë prej telefonuesve që po presin me u inkuadru edhe që do të thotë se është një sëmundje koqja e përhapur në sajt sinjaleve që ne kemi këtu edhe në sajt asaj që diskutojmë vazhdimisht në këtë studio. Megjithatë, në këto momente ne kemi për obligim të shkëputemi për pak marketing, derisa do të kthehemi edhe me pjesën e dytë të këtij emisioni, ku sot në studio kemi doktor Ilir Kurtishin, onkolog, po flasim për tumorët e zorës së trashë. Gjeni Group, lider në kvalitet me pishinat franceze de Joyeux, pishina për shtëpi, për hotele dhe parqe sportive, me sistemet më të avancuara për pastrim dhe mirëmbajtje automatike, vetëm në Gjeni Group për jetë të mirë.
Jemi rikthyer prapë në studio për të vazhduar më tej bisedën, po flasim për tumoret e zorës së trash. Doktor Ilir Kurtishi, onkolog, është me neve në studio. Doktor, ne përmendëm prej fillimit të këtij emisioni disa nga simptomat të cilat manifestojnë këtë sëmundje, trajtimi, diagnostikimi, statet në për cilat zhvillohet e kështu me radhë. Më intereson kohëzgjatja e trajtimit të kësaj sëmundje. Atëherë kohëzgjatja e trajtimit varet prej stadit të sëmundjes. Nëse stadi më i hershëm bëhet vetëm intervenim kirurgjik, dhe ne i përcjellim disa faktorë tjerë në parametra që në vinë prej biopsisë dhe në basa asaj pastaj vendosim se çfarë forme të mjekimit bëjmë. Nëse është stadi pak më i avancuar dhe varësisht prej lokalizimit të tumorit, dallojnë pastaj jepet terapi që ne i themi kimioterapi ose bëhet kombinim rezatim me kimioterapi. Sa më shumë që tumori është i lokalizuar në pjesën e poshtme të rektumit dhe në rektum dhe një pjesë të sipërme sigmës dhe rektum, është mjekimi kombinum, pas operacionit, vjen shprehje mjekimi me kimioterapi dhe me rezatim, edhe pse edhe në Kosovë tash bëhet mjekim modern të sëmundjet e zorës trash, të rektumit pra, spari bëhet mjekimi onkologjik, me rezatim dhe me kimioterapi, përgatitet pastaj ajo pjesë e tumorit tentohet të shkurtohet edhe zvogëlohet sa më shumë, mënyrë që kirurgjikisht kirurgu ta ketë më lehtë të operoj e kështu me radhë. Ndërkaq për tumoret e zorës trash, të cilët ne themi se janë të lokalizuara anën e djathtë dhe në mes dhe anën e majt, pjesën e sipërme të zorës trash, pra anës majt, zakonisht mjekimi pas intervenimit kirurgjik, varësisht prej stadit, konsiston në dhënien e kimioterapisë, në stadin 2-3. Ndërkaq nëse stadi është më i avancuar, atëherë në mjekimi është më i avancuar, më agresiv pak dhe shtohen ilaçe tjera që ne i quajmë ilaçe të mençura, ilaçe të cilët sot kanë bosh diçka shumë të madhe në mjekimin dhe në prognozën e pacientëve të cilët vujnë nga kjo sëmundje. Përderisa viteve 80-90, pacientë të diagnostikuar stat avancuar të sëmundjes, jetëgjatësinë e kanë pas shumë të shkurt. Sot me këto metoda të reja të mjekimit, me futjen e ilaçeve të reja në përdorim, kjo jetëgjatësi e pa këtyre pacientëve është rrit. E benefit shumë tjetër të madh në trajtim tyre kanë edhe disa metoda të veçanta të rezatimit, të cilat të targetojnë lokalizimet të caktuara dhe ndryshimet të caktuara të këtyre metastazave të cilet mundën me qenë qofshin mëlçi, qofshin organ tjetër, qofshin tru, ose pjesë tjera të trupit tonë, ku janë të lokalizumet një fisht, janë të veçanta dhe nuk janë multifokale, atëherë përmes kombinimit të mjekimit me ilaçe dhe me rezatim, benefiti është i mjekimit shumë i mirë, shumë i madh dhe jetëgjatësia pacientit është shumë e madhe. Po rastet kur trajtimi mund të ketë pasojat më të thjeshta? Atëherë normalisht mjekimi pasojat i ka afat shkurta, pasojat e mjekimit, me qenë se në barna kimike, cilët zakonisht atakojnë qelizat që ndahen shpejt, edhe në efektet anësore të mjekimit mundën me qenë barkëqitje, të fjala është për mjekimin e zorës trash, përgjithësi barkëqitje, vjellje, humbje oreksi, humbje peshe, por një e mirë se këto ilaçe që i përdorin fillim te pacienti në aspektin psikologjik, po dhe fizik, këto ilaçe nuk shkaktojnë rrëmje të flakëve, që pacientët e kanë shumë problematik, sidomos bota femërore, kur merr kimioterapi për sëmundje tumore të organeve tjera, dhe brenga e parë e cila i shfaqet asaj është sepse që ndodh me pamjen time, dukjen time nga jashtë. Pra, efektet anësore janë afat shkurte, afat mesme, menaxhohen mirë, dhe zakonisht kalojnë me kohë kalojnë dhe pacienti do të shndrohet në person individ të mjeku mirë, i cili jeton dhe punon, adaptohet rrethit dhe vazhdon jetën normalisht sikurse para sëmundjes. Dhe bëjë dhe një pyetje dhe mund pranojmë telefonatet e tjera, e di se ka shumë të interesuar, po cilat janë kontrollet që duhet kryer pas bërjes së operacionit? Atëherë, nëse diagnostikohet, në operacion verifikohet, do të heket një masë dhe verifikohet me biopsi se bëhet fjala për tumor, pacienti me gjithë dokumentacionin për kac lajmërohet në klinikën e onkologjisë në Prishtinë, dhe aty, pastaj në mënyrë me grupin e ekspertëve, onkologëve, vendoset se çfarë analiza duhet kry dhe çfarë forme të mjekimit duhet marrë. Do të prej aty, pastaj bara kalon në onkologji,
Dhe gjatë gjithë kohës, pacienti është gjatë gjithë kohës, do të sidomos vitin e parë të mjekimit, dhe pastaj kontrollat rutinë çdo një vit, prapë ju them varësisht me stadit smundjes, ne I rekomandojmë se çfarë ekzaminime me bo laboratoriko-biokimike, imazherike dhe analiza shtesë dhe çfarë duhet të ketë kujdes pacienti, çfarë mënyre jetesës të bëj, çfarë ushqimi dhe si të adaptohet me rrethin dhe me shoqërinë dhe të vazhdoj jetën normalisht. Që këto do të diskutojmë prapë se prapë, por në këto momente ne do të inkuadrojmë telefonuesin tjetër. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Desha t'ja bëj një pyetje doktorit. Po, urdhroni. Kum pas shumë kapslëk, e pe kapslëkit mu ka qa zora. Desha ta pyet, a është diçka rrezik? Ne veç e patëm këtë pyetje edhe nga disa telefonues të tjerë, por si të tjetër Po, du të lajmërohet te kirurgu dhe atë vendoset se a është ajo çarje e madhe dhe çfarë forme të mjekimit bëj, do të në aspektin medikamentos ose kirurgjikal. Pra të lajmërohet të shoh pse ka ardhur deri ai kapslëk, dhe pastaj të bëhet mjekimi adekuat. Inkuadrojmë tjetrën, në qoftë se kemi dikën tjetër në linë, alo? Alo, mirëmëngjesi. Po presim të inkuadrojmë edhe telefonuesin tjetër, drejsa s'kemi kaluar tek pyetja. Alo? Mirëmëngjesi. Desha me pyet mjekun në studio. Kam kapslyk me vite të tëra. Nuk kam as gjakderdhe, po të i dhonë zërë, dhe më thonë, më falni, po, anash ja dy si kokra të rushit të gjelbër po më lajmërohen. A di të vogla po më lajmërohen rreth, a është diçka rrezikshme? Përgjigja është e një, du të lajmërohet e mjeku do të një gastroenterologu ose të një kirurg abdominal. A dhe çfarë mund të flet doktori dhe t'jap shpjegime më konkrete janë kur bëhet fjalë për ndonjë tumor që eventualisht është lajmëruar dhe për këtë ndoshta do të jetë mirë ti edhe t'i adresojmë pyetjet gjatë këtij emisioni. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po zonë, po ju dëgjojmë? Do bëj një pyetje. Po urdhani. Unë kom pas një lërë, më operue, edhe mas 6 mujve ku marrë kimioterapi, mas 6 mujve I ku mjek 2 ajnek, tash për momentin që një vite gjysë jam mirë. Ka thonë mjek ima nuk I kur gja, ka shansë më përsërit kësë mundja për, në lëkë, që kom mjek lukë të 90%, edhe 6 kimioterapi ku marrë, I ku mjek 2 ajnek, pe që I ku mjek 2 ajnek, më kimioterapi nuk ku marrë asë kur gjëhes, nuk përdori, I kështu ka një kiski kur gjë, ka shansë më përsërit kjo smundja për? Në rregull. Flasim edhe për këtë, me që veç u adresua edhe këtë pyetje, për mundësinë e ripërsëritjes. Po, mundësia për ripërsëritjes smundjes ekziston gjatë gjithë kohës, pasi që problemi pse ka ardhur e smundje ka qenë problem gjenetik, do të ka ndrodhur një mutacion në një qelizë, e cila atë qelizë të keqe pastaj kemi mjeku, mi po mundësia që të rishfaqet ekziston gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës. Sa ma shumë që pas mjekimit pacienti është pas simptome, pas shenja të smundjes dhe me kontrolla rutin, atër gjasa që kjo smundje të përsëritet janë pak më të vogla. Në shembull mbjetesa, e kalon 5 vite, 10 vite, kështu me radhë. Te kjo zoja pas ka do të dhe vezore, ndoshta ka pas ndonjë ndryshim, është një lloj forme veçante tumorit lukthi që atakon edhe vezorin, i themi Krukenberg, atër nëse është mirë me ekzaminime, okej, vazhdon normalisht kontrolla si mas rekomandimeve të mjekut vet, dhe mundësin do të sheh përpara, të vazhdoj jetën normalisht, dhe nëse shfaqet ndonjë problem tjetër, atër prapë mënyrë me bashkëbisedim dhe me këshillat adekuate nga mjeku të vazhdoj mjekimin. Pra gjasat muri kthy realisht edhe teoretikisht e ekzistojnë. Po sa më gjatë që është pas smundje, këto gjasa muri kthy smundja ulen pak. Do të sa më një kohë gjatë që jemi pa smundje pa kështu, do të mundësia e rikthimit smundjes është pak më e vogël. I përmendëm se sa do të jetë rëndësishme edhe vëdësimi vetë pacientëve në asaj në për çfarë periudha kanë kaluar, pas trajtimit, pas operacionit, pas kontrollet vazhdueshme gjithsesi, por edhe ti përfillin instruksionet dhe këshillat që japin mjekët. Cilat janë ato këshillat që duhet të përmarrin? Atëherë ne me pacient ton zakonisht nuk kem problem, sidomos për këto tubi digestiv.
është një problem i vogël të ata cilët duhet të kenë një farë vrime në barkë, që ne kemi stomë, cilën e kanë permanente, për shembull, disa pacientë që jetojnë me to, që është pak sfiduese dhe problematike, edhe në aspektin psikologjik, edhe në aspektin fizik, do të bën ndrimi qeseve shpesh ashtu më radhë, po këshillat në përgjithësi i përfillin. Kem problem me pacientë për shembull të smundjeve sistemit respirator ose të ata që janë duangji kronik, të cilët persistojnë dhe vazhdojnë me pi duan. është shumë sfiduese dhe shumë e keqe një shprehi e cilën ata shumë shtirë dhe largohen prej saj. Këshilla që rekomandojmë të pacientë cilët janë me këto probleme, do të i rekomandojmë që të largohen prej disa substanca, disa kemikalje dhe ushqimeve të cilët kanë risk në çfaqjen e këtyre smundjeve, edhe para kësaj, e sidomos tash kur janë me këtë smundje. Ne rekomandojmë të hanë ushqim të freskët, me ma pak prejardhje shtazore, do të ushqim me misht kuq sa ma pak të fërgum, sa ma pak yndyrnat gopura, sa ma pak kryp, sa ma shumë pemë perime, të bëjnë aktivitet fizik, do të brenda ditës dikun 20 minuta, 30 minuta të bëjnë aktivitet fizik, të lëvizin, të kenë kujdes në peshë, të mos shtojnë peshë, të kenë kujdes ekspozimit rrezeve diellit, vendit punës, do të bëjnë një jetë pak më të shëndetshme, të largohen mundësisht sa të kanë mundësi edhe të mbrohen prej stresit, që është shumë shtirë, pasi që ajo ndërdijen e tyre dhe brengët e tyre shumë e madhe, është prania vetë kësaj smundje, mirë po të qëgjojnë përpara, dhe nëse është mjeku mirë, të llogarisin vetën që janë komplet sikur krejt tjerët, dhe të vazhdojnë jetën normalisht, të vazhdojnë punën e vetë, të vazhdojnë aktivitetet çfarë i kanë pasur më herët dhe të jetojnë normal si tjerët. Doktor, me që arritëm në një përqindje relativisht ashtu të rrumbullaksojmë dhe të t'japim një definicion për këtë sëmundje dhe mënyrën e trajtimit të saj, të flasim pak edhe për faktorët të cilët uve që përmenda, po, faktorët mund me qenë do të faktorët të jashtëm dhe të brendshëm. Do të brendshëm të themi ato që i kemi në vetën, që s'mëmi ndru. Mosha, për shembull, është sa më shumë që ne plakemi, mundësia e këtyre smundjeve është më e madhe. Nëse kem trashëgimi, për shembull, të disa gjeneve, gjene të këqija që ne i quajmë popullat, cilët me kohë në veprim faktorët jashtëm mund mu aktivizu dhe me çfaq këtë smundje. Po jo detyrimisht, edhe nëse i kemi këto gjene, nuk do të thotë që do të çfaqet smundja. Po risku i çfaqjes saj është më i madh te ata që e kanë, për shembull dikon familje që ka këtë smundje, sidomos zorëve, nëse edhe pasasi ka probleme me jashtëtje vrej ndonjë polipoze, zorëve, kështu me radhë, risku është më i madh. Kurse faktorë tjerë cilët ne mund të ndikojmë dhe cilët ne tentojmë vazhdimisht t'i hulim, t'i eliminojmë ose t'i zvoglojmë, janë ato dhe që i përmendë, dhe do të largohemi prej ushqimit jo të shëndetshëm, të hajmë racione pak më shpeshta të ushqimit, ushqim më të freskët, të kem kujdes do të në përdorimin e substanca ndryshme, për shembull alkoolit, konsumimit duhanit, një faktor shumë i keq dhe shumë domethënës në shfaqjen e smundjeve malinje, duke fillu prej gojës dhe organeve tjera, do të mushkrive kështu me radhë, dhe pastaj të vendeve të punës, të largohemi do të përdorim mjetet mbrojtëse në punë, të largohemi rrezeve të diellit, për smundjet do të për organet e tjera. Për zor trash do të ruhemi prej ushqimit mas shumtit, të bëjmë aktivitet fizik, të largojmë stresin dhe të vazhdojmë jetën normalisht. To veç i diskutum, ndërka që kemi mundësi të inkuadrojmë ndoshta edhe telefonuesit e fundit. Alo? Në qofë se i kemi? Alo, mirë mëngjesi? Po presim të inkuadrojmë, po flasim për tumorët e zorës së trash, kemi edhe pak minuta në dispozicion që doktori do t'jetë me neve në studio, është doktori Ilir Kurtishi, onkolog. Alo? E kemi ndikon apo jo? Po, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Deshta me bë pyetje për doktorin. Po, urdhroni. Po ju dëgjojmë? Po jeni të inkuadruar drejt për drejt në emision dhe po presim edhe pyetjen tuaj. Ju përshëndes shumë. Deshta një pyetje për doktorin. Po? Deshta mi a bë një pyetje doktorit, kam gazra shumë. Kam problem me zorën e trash. Ku mundi me
mu këqyr edhe çka është problemi, a është rrezik diçka. Atëherë kjo nga zëri përshqit që është person i ri, duhet të lajmërohet te gastroenterologu, do të bëj egzaminimet, do të mjeku, do të internist që merret me problemet e sistemit digestiv, dhe të bëj analizat e veçanta çfarë ai kërkon dhe egzaminimet imazherike dhe pastaj shihet, sepse gazat nuk është ndonjë problem i theksum, mund të rregullohen përmes ushqimit, për shembull, ose disa medikamenteve tjera shtesë, të cilat e normalizojnë punën e zorëve, dhe është problem që nuk është shqetësues. Okej. Marrim tjetrin telefonues. Alo. Presim tjetrin, nga që kjo linjë dështoj. Alo. Mirëmëngjesi. Gjesi. Jam një dëgjuesi Kangilani. Jam interesuar me një pyetje. E kam dhënë të smut 3 tumorit në zorë të trash, po fakti që e bëj pyetje është pak me vonesa ka zbulu. Edhe që të vite është të bajt në përmjek, është duke jetuar në Zvicër, dhe ta shkove të fundit të kanë operu. Edhe 3 ditë pas operacionit të kanë liru, gjatë qësej periude sa u kanë në shpe, atje në Zvicër, ka pas ju kesh infektu varra, edhe ka kalu dhe në gjak. A ka së gjasa për më shëru këtë atje, apo jo? Atër smundjet në malinje janë të mjekushme. Do të mjekohen, me gjitha metodat e reja të mjekësis, mjekohen. A janë shërushme 100% si diçka, nuk ka smundje malinje cila është shërushme 100%. Mund të themi 99% nëse smundjen e gjejmë stadin e parë, por është in situ. Do të kur nuk kalon që me një intervenim kirurgjik ne themi se s'kem bëjmë me atë problematik. Përndryshe, këto smundje do të përcillen, do të shoqërohen me egzaminime shtesë dhe pastaj shoqërohen me mjekim adekuat. Ky fakti që 2 vite ka qenë pas smundje dhe tash është rioperu, do të ka mujtë me pas ndonjë kthim të smundjes ose ka mujtë me pas ndonjë pengesë në kalueshmërinë e zorëve, edhe ajo është larguar, shifet ashtë çfarë ka dhe mbas asaj raportit kirurgut vendoset a ka nevojë me marrë mjekim shtesë nga ana onkologut apo jo. Vara mundet mu infektu, është normale, mundet me pas probleme në rrjedhje, gjakut, langut, sekretet e ndryshme, po ato janë të menaxhueshme dhe të mjekueshme. Okej. E kemi tjetrin telefonues si duket, alo? Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po zonjë, po ju dëgjojmë dhe cila është pyetja? Pyetja është për doktoren para 2 vite, jam operu prej zorës mrena në barë. Është batës myshe, më kanë thonë. Edhe tash frek jam bo prej zorës trash, po jashtëqitja nuk po më nalët edhe po kam probleme prapë po më dhe më barë kusha. Edhe jashtëqitja non stop. Okej. Doktor? E vlenë njëjta, do të lajmërohet te mjeku i vet, internisti, do të gastroenterologu me pa. Nëse nuk ka diagnozë adekuate, do të malinjet e lirë shef. Ata në operacion normalisht që ndrën edhe shpejja zorëve, dhe sa të normalizohet krejt. Mund të dikush me shku ma shkurt, të dikush me shku ma gjatë, dhe pasaj zora me fitu shpejnë e vetë dhe me formu prap jashidjen çfarë ka qenë përpara. Doktor, cilat janë moshat apo gjinia më të predispozuar për tu atakuar? Atëherë se përket moshave, në përgjithësi smundjet malinje dhe tubi digestiv, moshat më të atakuara janë mbi 50 vjetë, 56 vjetë, sepse fillon edhe plakët trupi. Por kjo nuk do të thotë që nuk smunë dhe të rritë. Besa, gotë fundit në Kosovë, kem pas raste që kem gjetë smundje do të tumorë të zorës trash në stadin e 2 që ka qenë 27 vjeçar. Do 2-3 raste. Smundje do të thotë që ka ardhë, kjo e atribuohet faktorit genetik dhe shprehive të ushqimit. Për shembull, nëse gjatë gjithë kohës ne hajmë ushqim të thatë, do të prej moshës fëmijore dhe i edukojmë fëmijët ose i mësojmë jo që duhet me marrë ushqim të shpejtë, ushqim jo të përgatitur në shtëpi, jo me lang, jo me fibra, po ushqim të thatë. Atëherë mundësia koncentrimit të substancave ndryshme kimike brenda zorës është shumë e madhe. Dhe ato substanca me kohë ta dëmtojnë atë zorë dhe të lajmërohet kjo smundje. Sa përket asaj se çfarë është mosha e tham, gjinia do të si meshkujt si femrat atakohen parafërsisht njëjtë. Ndoshta te meshkujt me një përqindje pak më të madhe sa të femrat, po do të sa më i ri që të jetë organizmi dhe sa më avancuar që të jetë smundja, mjekimi është pak më i veçantë dhe prognoza e smundjes nuk është bashkë e mirë. Për këtë arsye do të
duhet të bëhen kontrollat rutinë, Kosova nuk e ka ato, shpresojmë ta ketë viteve tashme, vazhdimisht kemi bërë kërkesa, screening testimet, që ne këto smundje zorës trashë t'i gjejmë sa më herët, dhe pastaj ti mjekojmë gati komplet, mos themi prapë 100%, po mbi 90%. Po probleme tjera sa i përket mënyrës së trajtimit dhe mjekimit të kësaj sëmundje në ÇKUK, cilat mund të theksojnë? Atëherë jo, në ÇKUK bëhet trajtimi multimodal i kësaj sëmundjes. Do të në spital qytetënor kemi rri dhe kemi përmbyll mënyrën e mjekimit të sëmundjeve malinje, sidomos në zorës trashë. Do të varësisht se çfarë thashun, çfarë stadi ka sëmundja, atëherë në bashkëpunim me kirurg, në mënyrë ekipore, vendoset atë fillohet njëherë me mjekim onkologjik, nëse është fjala për zorën e trashë pjesën rektumin, ose nëse është pjesë tjera zorës të bëhet mjekimi kirurgjik dhe pastaj vazhdon me mjekimin onkologjik. Mjekimi onkologjik konsiston në tretmanin me kimioterapi dhe ilaqet mençura, nëse është avancuar dhe mjekimin me rreze. Pra, mjekimi është adekuat. Dhe pacientë cilët zvujnë nga kjo sëmundje, qofshin ato dhe me sëmundje me stat shumë të avancuar, formën e mjekimit, mënyrën e mjekimit dhe qasjen e kanë, do të mënyrën adekuate e mjekimit e kanë në spital shtetënor. Do të bëhet me standarde shumë të larta dhe me mënyrë të njëjtë, sikur se që trajtohet kjo sëmundje në gjitha vendet e rajonit edhe në vendet tjera të Bashkimit Evropian. Pra ilaqet janë të njëjta, forma rrezatimit është e njëjtë, edhe intervenimet kirurgjike bëhen në mënyrë shumë adekuate, shumë të përsosur, ka shumë ekspert mirë në Kosovë cilët bëjnë intervenime që edhe vendet tjera mund ndonjëherë t'ja kenë zili. Okej. Në qoftë se ka statistika, doktor, sa është numri i pacientëve? Atëherë numri i rasteve nga viti në vit shtohet, mirë po këto 2 vitet e fundit gati kemi një përqindje, do të një incidencë gati të njëjtë, ndikun 200 raste të reja, do të 180 dhe 200 raste me kancer të zorës së trashë, janë në vit në Kosovë, që është numër relativisht i ulët krahasim me tumoret e zorës së trashë në vendet e tjera të rajonit. Ne themi këte sepse jemi popullat më e re, pra në përgjithësi ne edhe kemi tumore, sëmundje malinje, krahasim me vendet tjera të rajonit pak më pak, sepse jemi popullat e re, pra po them, edhe do të ne nuk kemi moshën 80 vjeçare ose 85 vjeçare me fitu sëmundje ma shumë malinje, sikur që është në Evropë ose vendet e zhvilluara, kur detyrimisht njëri kur i bën 90 vjet ka ndonjë defekt gjenetik i cili përkthehet pastaj në sëmundje malinje. Pra jemi pak më mirë, incidenca është në rritje, do të ka ngritje të regioneve ndryshme të trupit tonë, do të tumoreve gjirit ose të mushkrive, po do të jemi pak më ullë se sa Shqipëria, Malizi, Macedonia, është në radhë. Dhe në fund fare, doktor, cila do të jetë këshilla po rekomandimi për të bërë një përmbledhje të këtij? Këshillat ne vazhdimisht i rekomandojmë, do të çfarë do problemi që të kanë pacient, të mos hezitojnë të shkojnë te mjeku. Menjëherë të lajmërohen, të kërkojnë më të mirën, të lajmërohen, të mos ju vije marrë, me pas problem edhe me lajmëru qoftë ato që jetë në vendet rurale, të lajmërohen të mjeku familjar, mjeku dhe pasaj të përcjellen, të i tregoj ka gjakderdhje, jashqitje, s'ka, është bo kaps, e jo mos të shkoj kur fryet barku shumë, ose kur ka lang, ose jo se familjarët me marrë mjekim alternativ, jo se mjekoj unë me disa barishnë të tjera se s'mgjen, se për fat keq, ne kem raste kur na vinë do të në këtë gjendje, dhe mjekimi është në ato raste edhe më i keq, edhe jo më edukat, edhe prognoza sëmundjes është më e keqe. Doktor, faleminderit shumë për kohën që ndave sot me neve, suksese në punën tuaj. Miq të nderuar, këtu dhe po përfundojmë këtë edicion të programit Mëngjesit. Ju falenderoj shumë juve për vëmendjen. Vazhdoni edhe më tej jeni me programet vijuse të televizionit 21. Për pak minuta e keni edhe edicionin e lajmeve flash të orës 9, ku menjëherë pas lajmeve ju pret emisioni tjetër Pritet Gjelbrën me kolegun Robert Bojaj. Nga unë gjithat mirat.